Përshëndetje fëmijë të dashur, e shtuna erdhi. Sot është 18 shkurtë dhe ky është takimi ynë i radhës. Në fillim dua të gjithëve të uroj festën e pavarësisë së Kosovës, që ishte dje. Emisionin Vikendi me Erën e nisi me rubrikën Aventurierët. E shohim bashkë se ku ishim këtë javë me miqtë e mi. Përshëndetje fëmijë të dashur, po takojmë kështu në aventurën tonë të radhës. Sot, si që po e shini dhe nga pamja për mas, sot jemi tek Muzeu Kombëtar i Kosovës. Edhe do ta vizitojmë, do shohim se çka ka brenda, po para se me hy brenda, do i pyes shikat se a kanë qenë ndonjëherë edhe çka po menoni se çka ka me pasë brenda. Dhe për herë të parë e kemi një vajzë shumë të mirë, e ajo është Buna. Buna, përshëndetje. Përshëndetje, Ira. Buna, mirë se erdhe në rubrikën Aventurierët, se është hera parë. Mirë se ju gjeta. Apo ke emocione, Buna? Pak. Po ti i menaxhon ato? Po. Buna, a ke qenë ndonjëherë në Muzeun Kombëtar të Kosovës? Në Muzeun Kombëtar nuk kam qenë kurrë, po në Muzeun e Trepçes kam qenë. Ke qenë. E çka po menon çka ka me pasë brenda? Mendoj që do të ketë gjëra kombëtare, nuk po di tjetër çka. Me do me thonjë shumë të mirë, apo jo? Po. Okej, faleminderit shumë, Buna. Tash po vazhdoj dhe me Ajlen. Ajla, a ke qenë ndonjëherë në Muzeun Kombëtar të Kosovës? Po, kam qenë shumë herë. Çka ka brenda për krejt ata që duhen me ardhë me vizitu të një të në kohë dhe më nga tërgu para prakirë se çka kena e patë? Aty ka shumë sendet vjetra që kanë qenë shumë maherët, si shka shpata të luftës e Kosovës, e ka shumë monumente historike. Shumë bukur, Vorena. Vorena, ke qenë të njërtim? Jo, nuk në qenë. Nuk e qenë. Po që ka po mendojnë që ka me pas brenda? Mendoj që ka me pas shumë objekte që në koma vjetër, më të vjetëra. Ka të edhe ajla. Po. Okej, okay, shumë bukur. E na pa unë bërko, sepse jena shumë kurios që që ka brenda dhe që shkena me kalu aty. Që kështu përshkojna? Hajde një qika. Tani është koha për bisedën, bisedën të bëj me një ciceron të Muzeut Kombëtar të Kosovës. E ajo është Mimoza. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë se keni ardhë. Mirë si ju gjetëm edhe falinderit shumë që na keni pritë shumë mirë. Që së se jenit mirë së ardhër. Faleminderit shumë. Unë fillim po du më të pyetë se që sa vite është kjo muzej? Muzeu është avelu në vitin 1929, ndërso objekti është datën që nga vitin 1885-86. Në me thonë që në atë kohë ka shërbi për nevojat të ndryshme, ndërso prej kohës 1929 ka shërbi si Muzeu i Kosovës. Po, sa është e vështirë me qenë ciceron tek Muzeu i Kombëtar i Kosovës? As pak e vështirë, se do të thotë tregojmë prej për të lashtët, për që datojnë prej periudhës neolitit, e neolitin, periudhën e bronzit, hekurit dhe periudhën romake. Dhe pjesa larë, do me thonë, ku prezentohet pashtu në njërë kronologjike, prej perandorisë osmane, lidhjet shqiptarit Prizrenit, pas taj luftën e fundit deri tek shpallja pavarësisë Kosovës. Shumë mirë, edhe besoj që ti do të na flasësh pak më shumë për disa që janë më interesant për neve. Edhe a fillojna me hyneshën fran? Po patjetër, shkojmë tash. Na po shkojmë edhe po e shohim hyneshën fran. Këtu tani jemi tek hyneshja në pranë, që i takon periudhës neolitit 3500-4000 para erës së re, dhe që është zbulu në Prishtinë, në vitin 1951, është zbulu tek stacioni autobusave, ku ka qenë një fabrikë aty, dhe ka qenë kur zbulu hyneshja, po ka qenë kryesisht Prishtina me rrethin që ka pas këtë pjesën e figurinave të hyneshës në pranë. Okej, okay, po gjithashtu so, jo njerëzit kur t'vinë, a është pytja parë, a mundin me me po hyneshën fronë? Po, pa tjetën, vinë prej ku me ditë ku, për me po drejt për drejt hyneshën, dhe me thonë njëra ndër eksponatet më të vlefshme në Muzeun e Kosovës.
Shumë bukur, e tash ne do shkojmë me një pjesë tjetër, apo? Po, patjetër, tash kemi më shku tek pjesa e luftës fundit, do të thonë ushtrinë shtrimtare të Kosovës, me pas si u zhvillu lufta, si kanë qenë uniformat, armët e luftëtarve, deri tek shpallja e pavarësisë Kosovës. Okej, na po shkojmë. Tani jemi këtu tek pjesa e luftës fundit, ku janë prezantuar me flamujt kombëtar që kanë qenë zonat operative ku ka qenë ushtria qirimtare Kosovës. Dhe në këtë pjesën këne kemi tek pjesa e uniformave të dëshmorve, armët e luftëtarve, ku në mesin e ty në e kemi edhe motorin Adem Jasharit, me thonë ku prezantohat këtu uniformat e dëshmorve, armët e luftëtarve dhe motorin Adem Jashari që e kemi në pjesën tjetër. Ndërsa pas kësaj, kemi me shku me pa dhe pjesën e deklaratës shpalljes pavarësisë Kosovës. Oke, okay, po vazhdojna. Tani jemi këtu për mbylljen e gjithë këtij rrugtimi që kemi me pa, që kemi pa prej periudhës neolitit, luftën e fundit, e për mbylljen me kopjen e deklaratës pavarësisë Kosovës, edhe një dhomë plot me flamoj që ne kemi vendosur mi falenderoj gjithë atyre shteteve që na kanë njoftuar si shtetin matri. Okej, okay, domethënë kjo është deklarata e Kosovës. Por sa janë të interesuar njerëzit për me pa këto? Edhe për këto ajo njerëz zakonisht shumë, si që cika, edhe vetë faktin që në gjithë këta flamuj, gjithë aty në vendeve që nga ka njoft, sa do pak ato, ata që vinë me vizitu muzeon, që vinë me vizitu Kosovën, e gjejmë pak vetën edhe në këta flamuj. Shumë bukur, unë falendroj shumë për gjitha gjërat që na i këtë regu sot, edhe për fund nëse kishë mujtë me jap edhe një mesaj për këtë fëmi që po të shojnë. Faleminderit për juve, jeni të mirë së ardhur, edhe unë i kisha, edhe pse kemi shumë vizitorë që vinë me grupë moshat të ndryshme, shkollat, kopshtet, studentat, me orë sa më shumë, me vizitu muzeun edhe këto gjëra kaq të bukura që prezentohen këtu, se ja vlenë. Faleminderit shumë. E kurse unë me çikat po vazhdojmë edhe pak me aventurën tonë në Muzeun Kombëtar të Kosovës. Okej, okay, mirë se keni ardhur prap. Faleminderit shumë. Të dashur miq, na jena shumë të lumtur e përfundum këtë aventurën tonë edhe gjithashtu kena pa shumë gjëra interesante që janë në Muzeun Kombëtar të Kosovës, po gjithashtu po do mi pyet çikat se qysh kanë kalu edhe qysh po ndjen që i kanë pa disa nga gjërat më të rëndësishme që i ka Kosova edhe më na tregu se për këtë eksperiencë, gjithashtu ne kemi folur dhe me një ciceron që na ka tregu për secilën gjë që është në Muzeun e Kosovës, na ka shpjegu për të. Që kështu po do mi pyet çikat se qysh kanë kalu. Po filloj për sërin me Bunën. Buna, qysh ke kalu? Kam kalu shumë mirë dhe kam po shumë gjërat interesante dhe të mira. Dhe të mira. Por, që nga fillimi kur hënë, qysh të do komplet muzeu i Kosovës? Mu duk shumë mirë edhe... Po gjithashtu ne e pam që pat vizitor, ko gja shumë. Po. A mundesh me na tregu se... A mendojnë që duhet me ardhë edhe shumë fëmi tjerë, shumë njerëz tjerë që me pa Muzeun e Kosovës? Po, une kisha mendu që edhe kisha thonë për krejt fëmi që është shumë mirë të vizitoni këto, sepse ki ka shumë gjëra interesante dhe kombëtare të vjetra, edhe besoj që do t'ju vi edhe juve mirë nëse i sheni ato.
po kur do të shkosh në shkollë, shokëve dhe shoqeve tua, do t'ja u tregosh eksperiencën, a kemi këshilu që me orë dhe ata dhe me provu? Po, komi tregu se që shkam kalu edhe komi këshilu që me orë, sepse është shumë mirë këto. A Buna, a mendon gjithashtu që duhet nemi jo ma shumë rëndësi gjërave të vjetrave, gjërave që na karakterizojnë faktikisht, edhe që janë normalisht tonat? Po, mendoj që duhet të japim më shumë rëndësi, sepse janë kombëtare edhe kaq mendoj. Shumë bukur Buna, dhe Buna për fund një mesazh për fëmi. Hajde një krejt këto se keni mu... Noq, po. Keni më mësu gjëra të reja, besoj. Falinderit shumë Buna që ke qenë me musat. Ajla, qështu ka duk ty sot, Muzeu Kombëtare Kosovës? Mun ka pëlqy shumë. Ti ke qenë dhe më herët, a ka pas diçka që ka ndryshu apo është e njëjta? Jo, është e njëjta, sepse kam qenë jo dhe shumë larg, do më kam qenë para disa muajve, edhe pra ndaj nuk ka ndryshu kur gjë. Okej, okay, shumë bukur, por çka t'u ka duk ma interesant që kur hyre, që është duk komplet Muzeu i Kosovës? Më ka pëlqy shumë edhe hyrja dhe gjithë shka, mas shumë të më ka pëlqy atë ka pjesa shpatave edhe nga pjesa e veshjeve kombëtare. Shumë bukur, po nëse do u duhe t'ja u thëje fëmijëve për krejt ata që nuk kanë qenë, se pse du të më ardhë këto, pse u kishe thonë më ardhë në Muzeun Kombëtar të Kosovës? Po ju kishe thonë sepse këto keni më mësu shumë sende që ju të rëndësishme edhe kam ju pëlqy shumë dhe kam ju inspiru. Po, a me ndonë që du të më japë më shumë rëndësi gjërave të vjetrat, normalisht që janë tonët? Po, normalisht se mësoni sa më shumë për popullin tanë. Dhe për fund, Ajla, një mesazh për fëmijë? Mi vizitu sa më shumë monumentet e Kosovës, sepse ju inspirojnë shumë. Shumë e vërtit, faleminderit shumë Ajla. Borena, qysh ke kalu ti në Muzeun Kombëtar të Kosovës? Shumë ka pëlqyer si eksperiencë. Po, që kur hyre në fillim dhe pa e komplet Muzeun Kombëtar të Kosovës, çka mendove në fillim? Mu ka duk shumë e vjetër, u duk edhe shumë sanet e vjetër dhe shumë ka pëlqyer. Ka pëlqyer shumë. Po besoj që edhe të ka inspiru për diçka, apo? Po, më ka inspiru shumë për sanet e vjetra, që do të një kushtu ma shumë rëndësi sanet e vjetra. Shumë e vërtet, po a mendon që ne i kushtojmë rëndësi gjërave të vjetra? Po, do jo, tash më varet. Shumë bukur. Borena, nëse edhe ti duhesh më thonë edhe shokve edhe shoqeve, për ata që nuk kanë qenë më ardhë, pse ju kishe thonë më ardhë? I kisha thonë më ardhë se shumë sanet e vjetra mi kushtu që tash, edhe është shumë eksperiencë mirë. Dhe në përfund një mesazh për fëmijët? Mendoj që krejt më ardhë këtu, mi pa edhe sanet e vjetra. Shumë e vërtet, faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve që na keni shikuar deri fund. Faleminderit edhe një herë Buna, Ajla dhe Borena. Na jena kënaq shumë në këtë aventurë, por në njëjtën kohë kena mësuar shumë për gjërat vjetra që janë dhe gjithashtu për vendin tonë. Unë ju them që kushtoni rëndësi shumë gjërave tona, sidomos gjërave të vjetra, gjërave që na karakterizojnë neve, edhe më mësu më shumë për to edhe pse jo më ardhe edhe në Muzeun Kombëtar të Kosovës. Unë ju falenderoj edhe një herë shumë, e bashkë ne do të shtihemi në aventurën tonë të radhës. Ju dua shumë. Shpresoj që ju pëlqeu aventura jonë. Tani jemi rikthyer në studio dhe bashkë me mua janë dy miqet e mi. Dy fëmijë të talentuar, pasi dje Kosova festoi përvjetorin e 15 të pavarësisë dhe mysafirët e mi të parë për sot janë veshur më ndrysha. Ata janë Vanesa dhe Joni. Përshëndetje Vanesa dhe Joni. Përshëndetje Ira. Faleminderit shumë që keni pranuar ftesën edhe që jeni në studion e Weekendit me Erën. Ishte kënaqësi të jemi bashkë me ty. Përshëndetje Joni. Joni, qësh po kalon? Mirë. Tregom gjithashtu sa vjeç je, Joni? 6. Ti je në kopsht apo? A shkon në kopsht? Qerdhe. Shkon në kopsht apo në Qerdhe? Okej. Okay. Po a ke shumë shok atje? Po. Cili është shoku yt që ti e don më shumë te? Ose shoqja? A Joni. Qysh? A Joni. A Joni. A e përshëndesim a Joni shokun tënë? E përshëndesim shumë. Po gjithashtu Joni, ti pak para pak ditve e ke pas ditëlindjen, apo jo? Po.
edhe urime ditlindja. Po, Joni, a mundesh më tregu se ku e ke festu me shokët dhe shoqët e kopshtet? Ku ke qenë? FSK. FSK, e pse ke dosh me shku me festu atje ditlindjen tënde? Se më punon babi dhe mami. Babi dhe mami. Po, ti kur të rritësh, a ki qeftë më bosi ata? Po. Si mami dhe babi? Ushtar ki dëshirë të bësh kur të rritësh. Po, qka bëjnë në ushtria? Punoj. Punoj për tjetër? I ruin venin, shumë e mirë. Por, gjithashtu, jo ne ti të regove që ke dëshirë të bësh ushtar. Po, a mund të shmëna të regu ku shkove atje me festu ditlindje në FSK? Që shumë divete, a u knoqe? Po. Qka, kur ke shku atje, qka ke bo? Qështë ta kanë festu atje ditlindjen, Jan? Ta kanë festu mami dhe babi. Po, me torta, po? Po. Dhe ke qeni rrethuar me ushtar. Qështë jenë dhje në ato momente? Po, dhje mirë. Jenë dhje shumë mirë. Po, gjithashtu e di që ti për neve ke përgadit edhe një vjersh. Apo? Po. A mundesh më naj recitu? Po. Ok, mundesh me vazhdu. Mundesh me fillu? Qumë si bardh në filxan, sa i ëmbëllosh më i dan, mi ku të faqe si kormoll, e më rrit më qënë në shkoll. Shumë mirë, e bjerë shumë e bukur, po gjithashtu Joni është një djallë që është pak i ndrojtur dhe gjithashtu është tira parë që delë në televizion, apo jo? Po. Okej, okay. A je kënojtë sëtë kërë i kena bu këtë bisedë, Joni? Po. A t'ka pëlqy? Po. Super, tash një po vazhdojmë pak me Vanesën. Vanesa, qështë po kallë në shkollë? Shumë mirë edhe me tiste, shumë mirë, të shka në regullë. Shumë bukur. Vanesa, gjithashtu, te e ke publikuar një cover, që gjithashtu ka marrë shumë vëmendje. Është coveri që është komandante, apo jo? Po. A mund të shpëna të regu ma shumë për këtë cover? Se ke vendus me bu këtë pikrisht këtë cover? Më pëlqaj se ishte gotit e tima e uqikës, liris, edhe thash pëse jo me mos me bu për vendin tonë një këngë, për mja kushtu vendin tonë. Po, kush e këndën këtë këngë? Kënga originale është Leonora Jakupit. Okej, okay. Po, Leonora e ka po këngën tënde? E ka ndëgju? Po, e madhe Leonora është ndi fillim e shumë mirë, edhe ka përqy këveri janë, edhe të cilën e përshëndes shumë. Po, ti qështë jenë di kur Leonora të ka e komente të mira për koverin që ti e ke bo? E janë di shumë mirë se o konë për shembo hera e por që Leonora më më komenton e komente shumë pozitive edhe janë di shumë mirë. Po, gjithashtu pak e kena të ftofur Vanesën edhe nuk mundet me na i këndu këngën, po gjithashtu për krejt ata që dojnë me ndëgju këngën e Vanesës, e kanë në kanalin e Vanesës në YouTube, apo Vanesa? Po. Po besoj që ti ke marrë ndonjëherë tjetër edhe me na i këndu këtë këngë? Po, po tjetër. Okej, okay. Po gjithashtu Vanesa i duke përgadit këngë të reja, projekte të reja? Po, shumë shpejt ku me posë shumë projekte të reja, këngë. A mund të shmë na zbulu diçka nëse e dim për këngën e re që kemi lansu? Në prill, më mendoj që do të vjen, por tema endë nuk e kemi menduar se çfarë do jetë. Okej, okay, dhe mendosh? Po. Shumë bukur, shumë bukur. Po, Vanesa, ti a shkëndon një kurs? Po. Çka bën tjetër përveç muzikës? Kam shkuar edhe në kurset e tjera, mësim plëcues, por tani kam marrë një pushim pak të shkurtër. Okej, okay, po gjithashtu nëse e ditë e ke dëshirë të vazhdosh edhe me shku në kursin e pianos. Po. A të pëlqen shumë pianoja? Po, ndërto më pëlqen edhe gitarja. E këto dy instrumente janë me shumë qënë të rejqen.
A ke provu ndo njëherë që... Po, gitarën e kam provu njëherë, edhe pianon e kam provu. Por, a ndihesh më mirë kur luan në piano apo kur këndon? Po, kur këndoj. Kur këndon ndihesh më mirë. Po, cila është këngëtarja jote e preferuar, Vanessa? Janë dy. Cila kanë ato? Është Melinda Ademi edhe Leonora Jakupi. Po, a kishe pas dëshirë diçka me i thonë? Qoftë Leonora Jakupi, qoftë Melinda, së dyja, nëse po në ndëgjojnë. I dua shumë. Okej, pa kishe dosh me bunda njerë bashkëpunim me to, me marë pjesë qoftë në videoklip ose diçka? Po, pa tjetër. Pa tjetër, dhe është një emocion shumë i bukur, apo jo? Po, Joni, qka ki qa me u bukur të rritësh? Ushtar. Ushtar edhe zdo me ndryshu e qa? Si babe dhe mamyt, apo? Po. Po, Joni, apo na të regon se cili flamur e ke aty në kra? Kosovën. Kosovës. Po, ti që është ndihesh kur i vesh këto tesha? Qa të kanë thonë njerëzit, kur të kanë po ashtu, qa të kanë thonë me këto veshje? Ashtë një. Okej, prit, ja, se Joni është vesh shumë bukur, po gjithashtu edhe Vanessa. Hajde, Joni, me mu? Hajde, e shumë sa bukur është vesh Joni. A ta marron që të pa kapelen edhe ta qasona? Apo më brej ka mu mirë? Që ma mirë, a? Afo? Po. Ja, pja këthejna kamerën. Po, Joni, qëfar emocion është kiti kur i vesh këto tesha? A ndesh shumë i lumë tëra, ndesh shumë i fort? Po. Ndesh shumë i fort, apo? Po. Okej, cake? Bravo. Ta është për ta marim edhe Vanesën. Ta shumë se sa bukur, ja, ta ndimojna. Edhe Vanessa është tepër tepër bukur, edhe ka kapelen me UÇK. Po ti Vanessa që ndihesh kur vesh diçka që ka të bëj me vendin tonë normalisht? Shumë mirë. Futëm unë këtu në mes. Shumë mirë, hajde edhe ti, Joni. Ndihesh shumë mirë, apo? Okej, shumë bukur. Po a kim ndo një mesaj për fëmi, Vanessa? Po, e kam do me thonë që du të me ndihë andër në tyre edhe do të me pos djeni shumë për luftën që kriju, do me thonë. Dhe kush nga ka shliru edhe jam shumë krenore për komandon të në gjëndora dhe mjeshore. Falinderit shumë Vanessa edhe një mesaj shumë të mirë. E falinderojmë edhe Vanesën edhe Jonin shumë që kanë qenë me neve sët edhe që kanë të regu shumë gjërat bukra dhe që kanë jep shumë mesajet të mira. Shumë falinderit edhe juroj shumë suksese. Falinderit, juroj. Shumë falinderit. E ndërsa në vazhdim të ndikim bashkë rubrikën një shëtitje me erën. Përshëndetje fëmijë të dashur, jemi në rubrikën një shëtitje me erën. E sot kam një mysafir për shumë të mirë, ai është futbolist po tashmë dhe një trajner. Ai është Kastrio Tregja. Përshëndetje. Përshëndetje Era. Faleminderit shumë që e ke pranuar ftesën. Ju falenderoj edhe unë që më keni zgjedhur mua për me bëu këtë intervistë me ju. Faleminderit shumë. Kastrio, në fillim po duam të pyetse pse ke përzgjedhur futbollin? Po, me thonë drejten, futbolli ka qenë që nga fëmijëria ime një dëshirë dhe një pasion i madhë, pas taj ka zhvillu duke kalu në profesion. Në kohën tonë, na nuk kemi pasur shumë mundësi, pasi që dihet se atëherë nuk kemi pasur shumë telefona, gjona tjera, edhe ka qenë mundësi e mirë që të merrem me futboll, të kalojmë kohën e lirë, edhe njëra pe arsyeve, ndoshta ka qenë edhe prindi, dashuria e prindit babo, për futbolin ka qenë edhe motivimi nga ai që të merrem me futboll që nga fëmijëria. Por ti që shumë i vogël e ke dashur futbolin, po a ke mendu ndonjëherë që kreti jeta jote do t'i përkushtoj futbolin?
po realisht ju, nuk është se kam mendu ndoshta ndonjëherë të çoj gjithë jetën me futbollin, mirë po ajo dëshira dhe dashuria për futbollin që kam pasur nga fëmijëria e ka jep atë rrugë nga fillimi edhe deri më tani që tashmë thjesht e kam përfunduar karrierën aktive të merrem me futbollin. Dashuria ndaj për futbollin është diçka e jashtëzakonshme dhe ajo nuk është se mund të ndryshuohet kur të duash ti, mirë po ajo vazhdon nga fëmijëria dhe edhe tash që jemi duke bërë këtë intervistë, ekziston një dashuri po e njëjtë që ka qenë në atë kohë. Po, gjatë rrugëtimit tënë si futbollist, kush të ka përkrarë më së shumë? Po, e thash edhe më herët, baboj ka qenë personi kryesor që më ka nxit, ndoshta më ka motivuar, edhe pse po them edhe njëherë motivimin e kemi posë që nga koha e vegjël, duke luajtur në dhomat ato ku kemi qenë të vogël, edhe duke thyrë gjësendat nëpër në salon ato ku kemi jetuar, mirë po asnjëherë nuk ka mungu, po them edhe njëherë ajo dëshira e madhe të jemi me futbollin. Po kur ka qenë, kur ke qenë i vogël, kush ka qenë idoli yt? Po, ka pas shumë idol, ndoshta për herë të parë një që kam dashur një futbollist mboj mend ka qenë Alexander Del Piero në një ndeshje të finalës së Ligës së Kampionëve ndërmjet Borussia Dortmund dhe Juventus. Në atë ndeshje Del Piero bën një gol shumë të bukur, edhe me atë moment ka filluar ajo simpatia edhe ajo dëshira për të pasur një futbollist idol dhe ka prej atëherë ende e ndjej si futbollist, edhe pse ai tashmë ka përfunduar, ende e ndjej atë dashurinë që kam pasur për idolin tim Del Piero. Po përveç ti, tash kënë ki një futbollist të preferuar? Po, tash futbolli ka evolu, tash është profesion, tash luhet gjithmonë me detyra dhe mu që më pëlqen Messi, tash futbollisti që litruisi ka fitu gjithë trofete, mund shumë të ti, pëlqen njëra luhet se ti është jashtëzakonisht fascinante ajo cilën e ka arrit gjithë karierës edhe që ka zhvillu gjithë karierës se ti të luash tuj se 20 vite në profesionalizm të bësh atë shumë gola, të kesh atë shumë paracitje, diçka është me të vërtetë mahnitse dhe shumë e vështirë për t'i arritur. Po ekipi ti preferuar? Po them edhe një herë deri në këtë kohën e fundit ka qenë prej asaj kohë Juventus, mirë po mbitet e fundit pas paraqitjes Messit si ka qenë jo pse kam qenë ndoshta tifoz i Barcelonës, mirë po kam qenë fan si Messit edhe në një farë mënyrë mua është imponu të jem fan se edhe i Barcelonës, sikurse edhe tash në kampionatin botëror jo pse isha me Argentinën i tifoz i tyre, mirë po ajo që ishte prezent Messi të ta mbën të ta ndjej më shumë skuadrën e Argentinës që ta favorizoj, të isha me ta në këtë kampionat botëror. Po, nëse jeta jote do të ishte libër, si do të quhej? Sosh që e komendu pytje pak e fështirë, ndoshta një ndër pytje që nuk kam do një përgjigje, mirë po sakrifica për futbolin do të kësha quë, pasi që me të vërtet futboli është sakrifica e modhe në gjithë në tifozët cilët e përcilin vetëm ndeshjen, mirë po i qa zhvilluat jashta ndeshjes 90 minuta që e shuhin tifozët është me të vërtet një sakrifica e modhe, edhe nëse do kësha pos po them edhe njëherë që që quajtet e një liber me emër do të kësha quajtur sakrifica për futbolin. Shumë bukur, po nëse do e këtheje kohën pas, a ishe borë prap futbolist? Nëse isha këthuj kohën prap, edhe më bëndshëm se që kam fillu futbolist, do ta dëshiroja edhe më shumë të bëja edhe prap futbolist, edhe me më shumë të vullnet edhe me më shumë dashuri. Shumë bukur, po unë kam një barcoli që ja u bëj zakonisht mysafirëve. A shpresoj që nuk e ke po dhe nuk e ke ni. Tash, a mundesh më bëti i gazetari tash veç më mbajt mu mikrofonin? Okej. Okay. Tash që të është një bret kocë, edhe kjo përshkon 3 herë për para, 1, 2, 3. Po kësoj bret kocës, po i vjen pak në zatë, pja hejkëm joknjen. Ma ja joknjen? Tash, kjo përder me shku 3 herë më brapa, 1, 2, 3. A besën që në që të këm një bret kocë? A ju të e po? A ju të e po një bret kocëa? Jo.
Po pse i thua më ai tjetër? Të me dhonë, edhe ti u bune e pjesë atyre që... Aja, pëlqaj? Shumë mirë, shumë mirë. Shumir më pëlqaj që ti u bune e pjesë. Serizisht nuk e kom po tash kërë po shmëron në endë. I falimderit shumë se e më ndërtejt e shte interesante. Falimderit ty, po tash, a kështë mujtë ti më na i bo do matje me top? Po, problem. Sështë që kom harru në shtë. Që edhe unë pëqoha? Edhe në më mësu pejtese, dhe me thonë kërka me matë me tapë. A po, a sështë që pëlqen futbolina? Më pëlqen, po jo që di. Jo që di, ani më rëndësi është me të pëlqyja për cilë. Kështu po. A... Pesh lërgunë, në familjë. Në më pa ti ka rrungës e të fitnesit, në është ta është me e pështirë. Po... Duhet. Okej, okay, shumë mirë. E po, në fillim kur je marrë me futbol, çka keni mësu? Po, me thonë, kur kam qenë në moshën 7 vjeçare, e kom fillu me lujt me futbolin, me topin. Kemi mësu zakonisht kjo pjesa e parë hyrëse, futbol e zhoglimi quhet. E kemi mësu pjesën e zhoglimit, edhe kjo që sa po realizova tash është njëra ndër ajat e futbolit, që futbolistat janë nisin dalë mas pari u theqen, pas taj e zhoglimin quhet në zhargonin e futbolit. Po tash më ti e trajner, dhe sa është e vështirë me qenë trajner? Po realisht, po them tash është hapat e mi të parë të futbolit si trajner, në jëmë dim së trajner i skuadrës sport me kryesor Besim Ademin, tash të është në diçka krejt tjetër nga e që kemi bërë kërë jemi këtë në aktiv, është një ndjenë shumë interesante, pasi që e ke përjetu në onën e kunder, tash më je në onën tjetër edhe duesh t'ja për shkëshila nga provoja ju, ka jo që mësën, sikur me thonë, sikur loj profesorit, i ke mësu gjithë mund nëzënës, po tashmë duhet të mësësh për të mësësh nëzënësat të tjera dhe një farë mënyre e kondër të asoj që e kem bo në gjithë kohës, si so kemi qenë aktiv. Shumë bukur, po dhe një mesazh për fond për fëmijë që po ndjeke. Një mesazh për fëmijë është sa më shumë të merren me aktivitete sportive, të lënë telefonat onash, ta marrin një aktivitet sportiv i cilin më së pari ta marrin me dëshirë dhe pastaj nëse e shohin që kanë talentin apo diçka, të punojnë më shumë dhe ta bëjnë si profesion, se me të vërtetë jeta e një sportisti është jetë shumë e mirë, pasi që është jetë e shëndosh edhe jetë shumë e freskët për trupin e njerëzit. Faleminderit shumë Kasriet dhe një mesazh shumë të mirë për gjithë fëmijë. Unë jam kënaq shumë për gjatë kësaj interviste, edhe të falenderoj shumë. Edhe unë të falenderoj shumë që ke gjetë kohë me orë këtu në lokalet në ambientet e klubit Dy Korriko me realizu një intervistë. Në të vërtetë ka qenë kënaqësi e imja që të jam me ty në një intervistë më ndryshe se ato tjera. Faleminderit shumë edhe një herë, e besoj që kena unë po prap. Po, gjithsesi, me gjithë qef. Faleminderit shumë, e unë bashkë me Kasriotin ju themi shumë faleminderit që edhe sot na keni shiku, e bashkë ne do të shihemi javën tjetër. Pas rubrikës një shëtitje me erën, jemi sërish në studio. Fëmijat e duan shumë sportin, por mysafirët e mi të radhës e kam pasion futbolin. Ju njoftoj me tre vlezrit, Leartin, Donartin dhe Jetmirin. Për ndryshe, para si më thonë mirësardhët, Jetmiri është djali i agjit të këtyre dyve, po? Po. Donartit edhe të Leartit. Po. Mirësardhët në studio. Mirësy u gjatëm. Faleminderit shumë që keni pranu ftesën edhe që keni vendus me nga tregu për pasionin e ju si që është futbolle. Po. Shumë faleminderit. Fillimisht, a mundeni më na tregu në cilën klasë jeni dhe sa vjeç jeni? Unë jam 19 vjeç edhe me nesër të shkurt i bëj 12 vjeç edhe jam në klasën e 6. Okej, okay. Po gjithashtu, unë e thash tre vlezrit, po ju jeni si tre vlezrit, i keni pasionet e njëjta, dhe jeni shumë të lidhë me njëri tjetrin, apo jo? Shumë. Shumë bukur, jetë mirë po të sa vjeç je? Unë jam 10 vjeç, në 26 shkurt i bëj 11 dhe jam në klasën e 5. Shumë bukur, ti Donart? Unë jam klasën e 5, kam 10 vjeç, me 18 mars i bëj 11. Okej, okay. Po gjithashtu, Leart, ju të dy, a keni dhe vla tjetër apo vla ose motër tjetër apo jeni vetëm ju dy? Po, nuk kina vetëm na dy, po e kina dhe një vla të vogël, që e ko emrin Mali edhe është 5 vjeç.
dhe një vllaj të vogël. Shumë bukur, po gjithashtu tash të folim për pasionin juaj, siç është futbolli. Pse keni tretë pasionin e njëjtë? Çfarë ju ka lidh me futbollin? Pse ju ka pëlqyer futbolli? Mu më ka pëlqyer futbolli sepse më pëlqen me lut me të, për shembull, edhe e kena pasionin e njëjtë. Po, po t'u jetë mirë? Po, njëjtë si kjo. Shumë pëlqen futbolli, kam qef me lut me top, qështu. Dënart, a shkoni në ndonjë një shkollë futbolli? Po. Në cilin? Në shkollë, në shkollë në futbolli të Rilindja. Rilindja. Po. Që sa vite shkante? Gjëtet mujtë e tretë, a mo kina lutë edhe me një klub më herët, vetëm unë dhe kë. Në Flamurtar, kemi ushtru aty një 6 mujë, 7. Okej, po që ka mësoni atje, që a keni mësu në fillim, po dhe tash? Në fillim njëre, në fillim kër jena shku, kina neve në kanë shtime ushtru pasimin edhe pranimin edhe pasim, se këtu e ma elementet ma kryesur e në futbol, më pas gëditjet në përt, si dhëtë me pasu ose me kryesu. Okej, po a keni ndë një futbolist preferuar? Cili është taj, Jetmer? Më pëlqen Neymar Junior. Neymari, po ti? Mu më pëlqen Kylian Mbappe. Okej, dhe dënar ti? Unë dhe jëmë për tjerë, a më pëlqen lejtori Kylian Mbappe dhe për tjerë Kërtua. Okej, shumë bukur. Po cilë e ekip ju pëlqen ma shumë? Mu ekipi jem që më pëlqen është Paris Saint-Germain, po kam qef kur thrit nga me lujt për Parisin. Për Parisin? Okej, Jetmir? Mu më pëlqen klubi Real Madrid dhe kam qef me lujt për Real Madrid që shumë. Ju keni shumë ambicjet më dhoja, po dhe ndrat më dhe dhe shpesej që ti realizoni. Po ti Donart? Edhe unë e Real Madrid, më pëlqen shumë, edhe këm qa kur tritna me lujt për Real Madridin, për tjerë. Po prej futbolistëve shqiptarë, cilin e kishit vequ? E kisha vequ Milot Rashicën. Milot Rashicën. Cilin për këmëtorën e Kosovës. Po. Jetë mirë? Arbel Zanile, së është një lejtor shumë i fortë. Okej, shumë bukur. Edhe unë Aro Mureq, Arjanit Mureq, për tjeri i Kosovës. Shumë bukur, po ta shtrasim edhe për shkollën. Cile është lënda juaj e preferuar? Lënda e me preferume jënë gjitha që më pëlqin mu, po pak ma shumë se njona është kjo geografia. Geografia? Po. Okej, jetë mirë? Mu matematika. Matematika. Donart? Po edhe mu matematika. Edhe edukat fizike. Edhe edukata fizike. Po në shkollën edukat fizike, qka bëne? Neve në mësojmë për shembull si do të me pasu në basketbol, në ashtin me lujtë edhe basketbol. Do me thonë një kur të... Edhe sportet e tjera. Po, pasionin për futbolin një kur të rritën e keni dëshirë me vazhdu të tretë si profesion. Po, po. A kështë dash me lujtë në të njëtjen ekip? Po, po. Veçaj është kundër neve saj me Parisin. Me Parisin, okej. Po, sa i shikoni ndeshjet e futbolit? Shumë, ma shumë i shikoni ndeshjet e Premier Ligës edhe Champions Ligës. Edhe unë. Edhe unë. Njëjtë edhe unë. Njëjtë edhe jo. Po. Shumë bukur, edhe tash të flasim edhe për librat. Sa ju pëlqejnë librat, sa i lexoni librat? Shumë më pëlqejnë libra, për shembull, na që jena në klasë 6, neve çdo muaj na shtim me lexu nga një libër edhe me bë referat për shembull. Cili është libri i jutë i fundit që ke lexuar? Sarajet e bardha. Sarajet e bardha. Po ti jetë mirë? Aventura të Çapaçulit në Amerikë. Shumë bukur. E ty atë pëlqen shumë i lezu? Po. Të pëlqen shumë i lezu. Donart, po ti? Edhe mu, edhe onë aventurat të Çapaçulit në Amerikë. Edhe më ka pëlqy ai libër shumë, ka pëlqy. Edhe lezej rjedhë shumë. Shumë bukur, po përveç futbolit, a keni ndo një pasion tjetër? Po, rap me knu, për shumë këngëtar. Rap me knu? Po. Cilë është këngëtari të preferuar? Dëngjoni. Dëngjoni? Po. Okej, po gjithashtu ju a edhe këndoni apo vetëm dëgjoni faktikisht? Une atëre këm këndu, për ta është edhe dëgjoj. Dëgjoni ma shumë. A jetë mirë ti, po ndo një pasion tjetër? Rapin, sigur kjo, dhe më pëlqen Dëngjoni, se këndën shumë mirë. Këndën shumë mirë. Dënar ti, ndo një pasion tjetër, a kje dhe ti rapin? Boksi, ja boks. Boksi. Pu, shtrejka janë shtej, kam edhe duzat. A e di ndo një boksier që të pëlqen ma shumë? A pu, Florian Marko. Florian Marko. Po në tardhme, nëse do duhe ta zgjidhje vetëm njerën, ose boksin, ose futbolin, cilin e kështë zgjidhje? Futbolin. Futbolin gjithmonë? Po, a mo vich, ka jerë, kur s'kom ka jerë qa me bo,
luj me të, ka jenë më bolë bajat, ku luj me të, më shpesë një dy ur luj, me këto edhe ka jenë tani i marë dursat e buksit edhe më shë i murit. Po, a ju ka ndodhë përshamë që shumë që kini qef me lujt futbol, sa që ka qenë ftoft jashtë edhe u duft me lujt mbranda në shpe, edhe ju ka mbërtit familjarë që poluni që ka shumë futbol? Po, na ka mbërtit që poluna na brenda, na thujnë se sështë me lujt brenda futbol, po vesh jashtë. Sështë fushë futbolit. Sështë fushë futbolit. Mu këmë janë shumë mirë që ju e doni shumë futbolin, edhe po gjithashtu besoj që se cili e ka një ëndër shumë të madhe. Cilën e cilësën ju që është ëndra jote ma e madhe, lartë? Ëndra e ma e madhe është më bo një futbolist shumë me mojat më të larta. Po a kështë dosh me qenë edhe analist i futbolit? Ju. Ju. E trajner? As trajner, veç futbolist. Veç futbolist. Kisha mujtë me më bo një futbolist, kisha pos dëshirë më bo dhe trajner. Oke, shumë bukur. Po, ti jetë mirë, cilin e cilësën si ëndrën të ndë më të madhe? Që do të bëhem futbolist. Futbolist, dhe ti. Besoj dhe ti njëjta? Po. Oke, dhe të tretë për fund një mesaj për fëmi. Luani sa më shumë futbol edhe ndjekni ëndrat e juaja. Shumë bukur, jetë mirë? Mërët në më shumë sportin se ju ndimën për shëndetin. Shumë mirë, Donart? Unë shprehni ëndrat, lirë, mos i mboni i fshet. Shumë e vërtit. Unë ju falenderoj shumë juve që keni qenë me mua dhe keni jep shumë mesazhe të mira. Edhe falenderit që i ndoat gjitha këto pasionet e juaja që keni edhe ëndrën e madhe që keni për futbollin. Ju uroj shumë sukses edhe besoj që keni me realizuar ëndrën e ju. Falenderoj shumë. Falenderoj shumë. Faleminderit. E pas kësaj bisede ta ndjekim bashkë edhe storinë e fundit për sot dhe të njihemi me një tjetër fëmijë të talentuar. Përshëndetje fëmijë të dashur, po takojmë kështu me një histori tjetër. Sot ku me bu një intervistë shumë të veçantë, është një vajzë e cila adon shumë muzikën, por gjithashtu ajo e ka pas ditëlindjen fiks për ditën e pavarësisë së Kosovës për 17 shkurt. E për më shumë për pasionin e saj dhe gjithashtu çfarë ndjenjë është me pas ditëlindjen për ditën e pavarësisë së Kosovës na tregon Epika. Përshëndetje Epika. Përshëndetje Ira. Epika, faleminderit shumë që e ke pranu ftesën. Faleminderit edhe ty. Epika, urime ditëlindjen, edhe shpresoj që të bëhesh 100 vjeçë, sepse ti një ditë më parë ke pas ditëlindjen. Po, faleminderit edhe ty. Shumë. Faleminderit shumë. Epika, me qenë se e ceka që ti ke pas ditëlindjen tje. A mundesh më tregu se çfarë ndjenje është me pas ditëlindjen për 17 shkurt? Është ndjenjë shumë e bukur për mua dhe për prindërit e mi, sepse i bjanë të njëjtën kohë dy festa mi pas, po edhe është shumë mirë sepse më bjanë gjithë pushim në shkollë edhe më lidhet pushimet për me shkundën kondë ose të qëka tjetër. E feston të amën me shumë qafë. Edhe knaqesh shumë besoj. Po, shumë knaqesh na se i festoj dy festat për me një herë, edhe shijoja ditë që i kam ditëlindjen. Sa vjeç je bo Epika? 11. 11. Shumë bukur Epika. Po tash më na tregu ti, po kalojmë te pjesa e pasionit tënd që është muzika. Ti gjithashtu e ke lansu para një viti këngën tënde për 17 shkurt. Po gjithashtu nuk është që i ke cek në ndonjë intervistë pasi ti ke pas një pushim atëherë. A mundesh më na tregu më shumë për këtë këngë? Kjo këngë është bë para një vite, është titullohet Ditë Epika, e cila u bë edhe për këngën time, edhe për 17 shkollë, të cilën ku më dashë me bë për dy festa, edhe muzikë më ka bë Afni Krasniqi, tekstin për parim në mane. Po, që shë jenë djetë që e ke bë një këngë për 17 shkurtën? Unë jam bërë shumë mirë, sepse nuk e kum pas një herë ide, nuk e kum pas ide që kam e bu një këngë, po pas taj kam fillu të ju tregoj mamit edhe babit që kam një pasion për muzikë, edhe kam fillu që të më besojnë, edhe kam bërë këngën. Shumë bukur, a ke pas emocione gjatë xhirimit këngës? Kam pas shumë emocione, pasi gjithë gati që bën një intervistë parë ose ka një këngë të parë, kam pas shumë emocione edhe kam fillu gati me qajtë sepse... Kanë qenë emocionet mira. Epika, unë jëmë shumë kurioze me ndëgju këngën tënde se besoj se të gjithë më në këndër shumë mira dhe nuk kam asë një dyshe. A mundesh më na e këndu?
Po. Ok, ata ja pun mikrofonin ty. Okay. Ti nguje brohorima, sto kundun so dëgjoj, shon zdo sy fëmiju, gëzimi të mbretroj. Si kur ka një fest, festash madhështore, sot festojmë të dyja dorë për dore. Për mua dit e pike, për ty e pavarësis, brenda ti e urita, me ndjen të dashuris. Të lumë të pika, ke këndu shumë bukur dhe një këngë ti për e mirë. Faleminderit. E pika, po kur ja u ke tregu ti prindërve tu që dëshiron me u merr me muzikë, qysh kanë reaguar ata? Ata nuk e kam prit njëherë heq mirë se nuk më kam besu, po asta që kum fillu për çdo ditë mja u thonë atyve që kam pasion për muzikë, edhe kam fillu të më besojnë edhe mu ka realizu dëshira ime më e madhe që e kam pas edhe e kam. Po, a e mbajnë mend këngën tënde ditë të parë që e ke këndu? Po, e mbajnë mend, ajo është ditë e pike. Kjo është, dhe me thonë, ditë e pike. Dhe me thonë, si kongë e parë, qëfar përshtype ka më ta alonë se bestoj kongë e parë, gjithë mund do mbajtë vend shumë mirë. Qëfar përshtype ta jep? One, më jep përshtype shumë mirë, edhe bestoj që nuk kam e harru këtë kur këtë kongë, edhe bestoj. Shumë bukur. E pika, po gjithashtu, a ki dëshin me marrë në pjesë në festivale? A ke marrë pjesë në festivale? Po, unë kam marrë pjesë të Klyra Fest, që është ndërkëmtari fëmijeve. Okay. Edhe kam qef me marrë halo ma shumë pjesë në për i festivale, që me pas ma shumë eksperiencë dhe me realizu ata që po dune. Ok, po a ke marrë ndë një shpinë në qmim të Klyra Fest? Po ka marrë interpretimi dhe të produksioni me mirë. Kur e mërë atë qmim, që ka qena e gjeja parë që ty t'ka shkum dërmend? Tek familja, sepse atë qmim nuk e kum bo për veti, po për familjen, për prindret e mi. Po, e pika, cila është këngëtarja ose këngëtare e ti preferuar? Onë me thonë nuk kom këngëtarë shqip që më pëlqenë shumë, po për që më pëlqen peje Amerikës është Dua Lipa që është edhe shqiptare. Shumë bukur, po prej këngëtarve, dhe më thonë, Dian, kusht pëlqen më shumë? Lidri Vulla më shumë më pëlqen. Lidri Vulla. E shumë bukur, një të në kohë të besoj që edhe kur tricësh a kime vazhdu me muzikë? Po besoj që kam e ndru, kam e bo këtë dëshirë realitet, edhe besoj që kam e veç nëse ndryshojnë e në mendja, po besoj që kam e vazhdu edhe me muzikë. Po me qëfar sukses, me suksese e shef vetën mbas 10 viteve? Unë e shof vetën shumë mirë mbas 10 viteve ose më shumë, sepse që shkam fillu të merrem, besoj që do e realizoj atë që dua. Në dëshirin të bësh një këngëtare e njura, po jo? Gjithmonë. Po, cila është kënga jote preferuar, që ti sare dëgjën, thjesht nuk të mërzitët kur, thjesht ki dëshirë me dëgju sa ma shumë? Prej këngëve të mi ato dihet që më pëlqenë shumë, po më pëlqenë edhe ndonje Dua Lipës. Ose... Dua Lipën e dënë shumë? Po, më pëlqenë shumë si këngëtare. A kështë dosh me pas, po të njëtin sukses si ajo? Po gjithmonë kam qef me pas një sukses si kur ajo, sepse është e famshme dhe kam qef që t'jem edhe famshme, po edhe sukseshme. Po, shoqet tua, kur ti dëgjojnë këngë, çfarë thonë, çfarë reagime kanë ato që ti merresh me muzikë? Ato kam pas reagime shumë të dhe shoqet e mia, kam pas reagim shumë të mirë kur i kum thonë që kam e bu një këngë, edhe kam e pru shumë mirë, një të nko dhe më kanë ndihmu, edhe... Më kanë një mund, me thonë, më kanë shty për para shumë, më kanë thonë vazhdo, jenë një qike sukseshme, edhe kështu. Po, kush ka qenë për krasit më i madhë? Gjithmonë prindret, po më kanë për kras dhe kur i vita, të cilë është kursi që shkojone, një karë për fëmijet, edhe ajo më kanë shty shumë për para,
prindrit vetëm kanë drejtu, tani kur i vita më kanë ndihmu ku tashku jam me këngë. Faleminderit shumë Epika dhe për fund një mesazh për këtë fëmijë që po të ndjekin. Shkoni këshurën e të vikendi mirën së është emision e maj mirë. Faleminderit shumë Epika, unë të falenderoj shumë, edhe me të vërtet të them që e ke një zë të mrekullueshëm, edhe besoj që kemi pas shumë suksese të mëdha, sepse e meritojnë dhe këndon ti për mirë. Faleminderit edhe ty. Faleminderit shumë e besoj që ne do të shihemi prapë. Besoj edhe. Faleminderit shumë Epika. E unë bashkë me Epikën, ju themi faleminderit shumë që na keni shikuar e ne bashkë do të shihemi në storin tonë të radhës. Ishte gjithçka që kishim përgatitur për ju fëmijë të dashur. Emisionin Vikendi me Erën mund ta gjeni edhe në kanalin YouTube. Bashkë do të takohemi të shtunën tjetër, deri atëherë ju përqafoj fort. Miru pafshim.